Rallëherë ndodh që punëdhënësi ta befasoi punëmarrësin në ditën e tij të lindjes. Por një gjë të tillë e bëri pronari i kompanisë Metalaçi, Isa Laçi, i cili u përkujdes t'ia festoi ditëlindjen një punëtori të tij që e punësoi pak ditë më parë. Ky djalë që i mbushi të 18-at, vite më parë ishte praktisur nga babai i tij biologjik nga Ferizaj, ndërsa pak vite më vonë ati i vdiq e ëma, me të cilën jetonin në komunën e Gjilanit, mos përkujdesja për të as nga të afërmit e tjerë, bëri që ai të mbetej rrugëve duke kaluar natën kudo që mundte. Me të kuptuar këtë histori, pronari i Metalaçit e punësoi me një herë atë. Para disa dite prej zyres, zyres sociale, më therën telefon dhe më kërkun, a ki mundësi me marrë një person punë. Si që ditë, ta shemi ka periuda e fundit sezonit, ku në kupën fjallën e pare refuzova, po tani thanë mundësi shtë a ki mundësi me marrë me na vizituhe në zyret tonë. Edhe une prej kurajës, pa hezitim, qkova në zyret e socialit, dhe ati më pritën zonja Dashuria Ameti dhe Agja Mus, punajnës të zyret socialit. Ati e parë një fmi, apo një djal, i cili rinë të eri ishte me një kandi vendosër, ku fillun të mësjaren për këtë, ashtën pyte për këtë personin me e marë në zyret, për me punësue. Edhe pse më tregun se ishte nën moshën 18-vjeçare, unë pranova, po kërkova mendimin atine duhet për me qenë më sqarun të punë. Dhe ati më fillun të më sqarun se ku ky fëmi, tre dit kish flejtë në përpodrumë. Kish qenë pa ushqime, nuk kish ngronë tre dit. Dhe emocionalisht më preki shumë këtë rast. Kërkova prej të punësuve në zyrë atit, të largojnë djalin prej zyrës dhe kuna të vazhdojmë tani bisedën. Gjatë bisedës arritëm një marveshje ku unë pranova ta punësoj, në punishtën të më. Laçi thotë se janë duke bërë përpjekje që këti të riu t'i asigurojnë edhe banimin. Qëllimet tonë tash për momentin na i kemi bërë zgjidhje të punësimit. Kemi edhe një problem tjetër ku jemi duke u mundu dhe kërkojmë edhe ndihmën e tjerëve të t'i bëjmë zgjidhje të banimit. Një kosishtu në kam bisedu edhe me disa biznese, disa kolegë të cilë të jemi aktiv, e kam tregu rastin dhe ato më kanë inkuraju, më kanë ofru se do të kujdesin edhe ato për banim, ku kanë pranu, kanë pranu një sumë të cilët kanë me përkra qiranë nëse arrimi me a gjithë një banim. Atë natë me kolegët, kur kemi bisedu, kur e kumë me shokët, e kemi diskutu këtë rast, i të bum një sumë të tholave, kolegët, shokët, dhe me ato tholla ishëm në qendrën e otletit, shkum ati e banëm, e kemi veshën djallin kreçka ka pas nevoj për atë djallë, dhe në momenti kur kemi arritën të arka, o i njoftova e kërkohat menagjerin, ku aj nga kam dimun shumë, nga ka pas britje dveçanta. Dhe ka qenë një moto e ti, ta nëse vazhdojnë i diqka prap, ta më keni mu prap, dhe më thonë muni më ardhën prap, më ardhën edhe unë të inkuadrojmë në këtë ndima. Dashuria Ameti, zyrtare në qendrën për punë sociale, tregon se ky iri ishte referuar tek ta nga policia, ku vet ai kishte kërkuar ndim. Ky fëmijë nuk e ka njonin prënd, edhe për shkak se prindi tjetër gjindet, dhe me thonë, në burg, edhe vetë veti është lajmëru në polici, sëpse nuk ka pas vend banim, nuk ka pas ushqim, edhe është doshë, dhe me thonë, kërkoj një zgjidhje prej institucioneve dhe në këtë rast jemi fatlum që kemi arrit, do të thonë, si institucion, si zyrtar, t'i vim në ndim një djali të ri, që dje, do të thonë, e festoj ditëlindjen, edhe një falenderim shumë të madhë për biznesin Metalaçi, për bizneset që na kanë kuptu edhe na kanë ndim këtë rast, edhe jem shumë falenderuse edhe për Hotel Bolero që është bëa tash jo dita 7 që i riu po e bën xhumin në Hotel Bolero, edhe po besoj që
kushdo që e sheh këtë kronik edhe na përcjell, kisha dash të bashkëpunojmë për t'i ofruar një vend qëndrim të përhershëm, të paktën t'i ofrojmë një siguri, sepse qëllimi i qendrës për punë sociale për në këtë rast edhe njëve si zyrtar ofrues shërbime sociale është të mirëqenia e këtij të rio. Edhe po besojmë që jemi në rrugë të mbarë për t'ia zgjidhur problemin edhe ndoshta edhe të vendbanimit përhershëm. Kjo është shqetësimi jam edhe gjatë këtyre ditëve. Para si t'i mbushte 18 vjeç në kompaninë Metalaçi, ky i ri punonte vetëm 3 orë në ditë. Ndërsa tani, ai ka nënshkruar kontratë me orar të plotë.